Dhe tani është momenti për të dikur më gjërësisht zhvillimet kryesore të ditës dhe do të ndalemi me një zjarë që është raportuar mbrëmjen e kësaj të diele në zonën në qesarak të bashkisë me Maliajt. Si pas informacioneve të fundit, deri më tani janë djegur disa pem, ullinjë dhe bajame, ndërkohë që flakët po shtrihen edhe në pjesë të tjera. Megjithatë, për detaje, do të kemi në një komunikim të drejt për drejt me kolegun Piro Nase. Piro, të përshëndes. Përshëndetje. Po, Piro, jemi live. Në fakt është një zjarri cili po gjeneron minut pas minute dhe po krijon probleme shumë të mëdha për sa i përket djegjes së drurve frutore në fshatin Qesarak, që është pjesë e bashkisë me Maliajt. Deri tani në fakt, sipas informacionit që ka siguruar Report TV, janë djegur disa pem frutore dhe ullishte, të cilat në fakt zjarri tek të cilat ka shkuar përmes dy personave të cilët në fakt janë dhe shkaktarët dhe autorët e vënjes së zjarrit në një zonë paksa afër këtyre pemëve frutore dhe ullishteve. Ajo çfarë duhet theksohet në këto momente është gatishmëria e madhe e PMRZSH-s me Maliajt, e cila ka shkuar në vendngjarje më një herë dhe ka bërë të mundur në fakt që të shpëtojnë dhe pemë të tjera frutore dhe ullishte të tjera, pasi kanë kryuar një perimetër mbrojtje zjari për mes mjedeve rethanore që ka bërit të mundur që zjari në fakt të ndalet dhe të mos të avancoj në drejtim të pemëve të tjera. Por, ka dhe një situat paksa komplekse jo largë zjarit që po gjeneron në këto momente, ku janë dhe dy vatrat vogla zjarësh jo largë pemëve frutore dhe ullishteve, të cilat në fakt po avancojnë nga minuti në minut dhe po rrezikojnë në fakt edhe drur të tjerë frutore. Deri më tani të paktën sipas informacioneve nuk ka, fatmirësisht nuk ka të lënduar, njerëz të lënduar, zjarri është paksa larg zonës banuar, po luftohet me të gjitha mënyrat me mjete kryesisht rrethanore për të krijuar perimetra që të mos të avancoj zjarri dhe të ndaloj që në origjinë. Kjo e situata që mbretëron tani sot për sot në fshatin Qesarak me Maliajt. Piro, that pak më parë që zjarri ka qenë i qëllimshëm nga dy persona. Dije se çfarë ka ndodhur me ta, janë ndaluar apo arrestuar nga policia? Janë dëshmit, në fakt janë dëshmit, kanë dhënë dëshmit dy adoleshent cilët kanë thënë që kanë parë dy persona që kanë vendosur zjarin jo të drurit frutor, por të disa shkure të cilat në fakt janë përcjell tek më pas tek drurit frutor dhe që ka krijuar një situatë shumë alarmante, shumë emergjente dhe që në fakt në këto momente rrezikon dhe drurit të tjerë frutor, madje dhe kullotat të cilat në fakt shërbejnë për bagtin e zonës. E qartë, Piro, të falenderoj për të gjitha informacionet që ke përcjell në studion e Report TV. Faleminderit juve.